Gjitha opsionet edhe ato që Matoshi nuk dëshiron as ti përmend çështjen e lëvizjes së kufive dhe territorit. Një opsion tjetër në SBA është që Rusia do të jetë Irani i ri. Irani i ri. I ri, po. Që do të jetë izoluar me shumë vite, me dekada dhe në një kontekst të tillë të pa precedent të unifikimit të botës demokratike, nuk e besoj që SBA do ta lëshojë nga dora. Sepse është prej Washingtonit deri në Latvi, Riga e deri në Australi e në Japoni ka unifikim që s'ka ekzistuar kur kundër këtij procesi dhe nuk e besoj që është në interesin e SBA-ve tulet të negociojë me Putinin apo ndonjë pasardh për territore të Ukrainës. 2. Është konsoliduar opinioni evropian që kufiri i Evropës i BE-s është zgjeru. Ka shku tutje. Po. Lidhje. Edhe këtu ka opsion atë çfarë flitej me Kosovë Serbi. Vaj. Kufiri shembull, hipotetikisht po e marrim se ne nuk kemi as faktor, as aktor aty. Po do merreshin dy palët fitues. Kufiri BE-s zgjerohet, kufiri Rusis zgjerohet. Jo, këto kufiri dy palët. Me një varë forme... Kufit e Kosovës dhe Serbis janë më të vagjel, kontekstet janë më të vogël. Kufit e Serbis kundrejt nevojës geostrategike me pas në sferin e interesit përëndimi, gjithashtu zgjeron. Por, SBA nuk do të lejoj kur kontrolin rus në bidetin e zi. Nuk do t'i pranoj kur këto teritore. Nuk e dim. Po, për shkak sepse... Unë e kom një mendim një pikpamje kësiv tjetër na jem, edhe përdu mirë që e qele këtë muhabet përdu me shpa.